do shkojmë tek një Verdi, Aida. Ku do shkojmë? Aida që në fakt është i ka shit biletat dy ditë parë. Një ndër veprat më të luetura në të gjitha teatrot në përbot, një ndër veprat më të njohura të operistikës. Giuseppe Verdi në fakt e krijoi dhe do të vi si premier në 23 qershor deri në 27 qershor. Muzika e Verdit sigurisht është shumë e njohur për ata që e dashurojnë muzikën klasike, apo ata që e duan. Megjithatë, mund themi që Jehona e Aidës ka shkuar përtej fansave të muzikës klasike. Tre këngë dashuri e pasionante, Flori. E njohin. Pse tre këngë dashuri? Është ndal, sepse unë ma shpjeguan pak me thënë vërtetën. Ah, kujtosh mes princeshës së Etiopisë, Aida, komandantit të ushtrisë së Egjiptit, Radames dhe bijes së faraonit Amneris. Nuk e di sa mirë shqiptova unë këta, por besoj që e ftuar e jonë Trita Ibrahimi, cila është koncert master, po ashtu dhe pianiste, do na tregoj pak më shumë për këtë shfaqje, cila ka tërhequr mjaft vëmendje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi dhe faleminderit për ftesën. Mirë se vjen, Trita. Si është ky trekëndësh dashurie me plot intriga edhe me atë dashuri nga ana tjetër? Eksakt, është një përzierje perfekte e historisë së Egjiptit me historinë e dashurisë së tre personazheve kryesor, që janë pikërisht Aida, Radamesi dhe Amnerisi. Në fakt, Verdit zëvëndës mbretit themi i Egjiptit të atëhershëm, Ismail Pasha, që kohët e fundit kam zbuluar që paska qenë me origjinë shqiptare ndër të tjera, i pati kërkuar që ta shkruan të këtë vepër për hapjen e kanalit, për inaugurimin e kanalit të Suezit. Por Verdi nuk i kishte qef këto veprat e shkruara me komision, me një qëllim në vetë vete. Për qok, po. Po, pikërisht sistemin e në Shqip. Dhe refuzoi ftesën e ti për ta shkruar veprën, por më pas i paraqitën një subjekt, një plan të operës shumë të volitshëm për të, një kashe të mirë sepse paguan 150.000 franga, që atëherë ishin shumë. Dhe kështu, dhe alternativa tjetër nëse nuk e shkruante Verdi ishte që t'ja jepnin Wagnerit, dhe Wagneri me Verdin ishin rival, kështu që atëherë Verdi u josh, si themi, dhe shkruajti. Por në të kundërt nga kërkesa fillestare e Ismail Pashajt, i cili donte një vepër historike, një vepër mbi Egjiptin e tjerë, a i futi dhe pak romans. Prandaj është edhe historia e dashuris. Kush dashurohet këtu? Ku është romanca? Romanca është që Aida, e cila bie robinjë, është sklave, faktikisht e egjiptianve, ajo është princesh, por bie robine e egjiptianve, dashurohet me Radamesin, por ndër dhe Radamesi me Aidën, gjithashtu. Që është komandanti i ushtrisë së Egjiptit. Është komandanti i ushtrisë së Egjiptit, por ndërkohë është e bija e faraonit egjiptian që është shumë e fuqishme dhe është Amnerisi, e cila gjithashtu dashuron Radamesin. Kështu që e gjithë historia sillet rrotull këtyre tre personazheve, të cilët, si themi, udhëheqin gjatë gjithë operës. Në fund fare të dy, edhe Radamesi dhe Aida vdesin për së gjalli, murosen në varë, sepse Radamesi për shkak të dashuris me Aidën i tregon sekretet e ushtris Egjiptit Aidës dhe i ati Aidës Amonazro i mervesh. Kështu që Radamesin e burgosin dhe Aida në fund fare shkon aty të gvarri ku e kishin futur Radamesin për ta murosur së gjalli dhe vdes bashkë me të. Kjo është pak në me pak fjalë tragjedia, është tragjedi në fakt. Tragjedi. Dhe mbaron vepra me Aidën, Radamesin që vdesin dhe Amnerisin që është duke u lutur. Duhet ta themi që në opera nuk ka spoiling, siç i quhen në botën e kinematografisë. Spoiling janë ata të cilët tregojnë ose zbulojnë fi në fundin e filmit. Po, sepse në fakt në opera dihet fundi, dihet fundi. Është në, janë vënë në të gjitha skenat e botës, kështu që... Po, në të vërtet, edhe kur e prezentuam në filim, duhet të tregonim se përveç Zotit, përveç Verdit, Giuseppe Verdi, që është një vepër e tij, kasti, pjesa më e madhe e kastit, janë ndërkombëtar, pra artistë huaj ndërkombëtar, por kemi edhe një miks me shqiptare. Të pyes pak,
Cilat janë emrat më të njohur që do vinë nga jashtë, por po ashtu shqiptare, si ka qenë ky kombinimi po, për këtë vepër? Kemi një cast që është një miksim perfekt, më perfekt që mund të ishte, sepse kemi sopranon ton të parë, Reva Golemin, e cila luan rolin e Aidës, dhe është gjithashtu një soprano bulgare që ka ardhur nga Teatri Varnas, Joana Zhelezheva. Më pas kemi Amnerisin që interpretohet nga Ivana Hoxha dhe nga sopranoja italiane Silvia Pazini. Kemi Amonasron që është Armando Likaj dhe Piero Terranova është po ashtu italian. Kemi Harrova Radamesin, kryesorin që është... Kryesorin që i fudin në sherë dy vajza, në tojnë za. Exact, që është tenori Amadi Laga, është tenor me famë ndërkombëtare, është Franco Tunizin, ka ardhur Renkas për këtë produksion. Kështu që kemi pasaj tenorin tonë Denis Kura, më pas kemi edhe dy basa tanë të rinjë që luajnë Ramfisin dhe mbretin, janë Bledar Domi dhe Gjeldo Hyseni, sa qërdotesa është Dorin Selimaj dhe Marina Kurti. Në me thënë, kemi një cast solistësh të cilët ja vlen të ndiqen, sepse nuk është se ka diferencë, janë të gjithë janë shumë të nivellit të lartë. Të nivellit të lartë. Dëgjova që biletat e dy ditve, pra për ta rikujtuar, premier sot, data 23, dhe me datë 27 qershor, por më thanë që data 23 dhe data 24 është sold out, dhe që gjitha biletat janë shitur. Pse ky interes, të paktën, si e ke parë interesin shqiptarëve në kësaj vepre, cila nuk është se ka ndonjë lidhje me Shqipërinë, apo kjo historia, ndoshta sikur nuk i ngjan historia shqiptare. Po, është e vërtet në fakt, por Aida është nga ato vepra që të gjithë teatrot e botës e kanë në kalendar. Nuk besoj se ka një teatr që të mos ta ketë luajtur të paktën një herë në jetë. Dhe gjithashtu është nga ato vepra monumentale që publiku do shumë, sepse jo vetëm ka solist, po ka një kor të konsiderueshëm, i cili është personazh kryesor dhe tek ne udhëhiqet nga Maestro Dritan Lumshi, ka një orkestër të plot, e cila në këtë rast sigurisht që është luhet me orkestrën tonë të teatrit dhe dirigjohet nga mjeshtri Jacopo Sipari di Pescaseroli, është italian gjithashtu. Është dirigent që ka ardhur tek ne shumë herë dhe ka merita të veçanta pasi është karizmatik, është profesionist i vërtetë dhe i tërheq të gjithë artistët në skenë. Kështu që Aida është kombinimi të gjithave këtë radhë, ndër të tjera ne kemi skenografin rigjin në radhë parë, skenografin dhe kostumografin e Franco Zeffirellit, që është ndoshta regjizori më i madh botëror dhe është vënë në skenë këtu tek ne nga regjizorja jonë e teatrit Ada Gurra, e cila ka punuar me shumë skrupulozitet gjatë gjithë këtyre kove që jemi duke u marrë me Aidën. Kështu që është një titull që tërheq pa mas, them, sepse është një konglomerat, një spektakël, ngjyrash, skenash, kostumesh, e shumë cilësish. Po, a mund të themi që zakonisht veprat e kësaj natyre, veprat që vendosen te Teatri Operës dhe Baletit, apo veprat si Aida, e ka një lloj audiencë elitare? Jo kushdo mund ta kuptoj Aidën, jo kushdo mund ta shoh, apo mund ta shijoj Aidën? Absolutisht po. Apo mund ta njohë Aidën? Është e vërtet. Po, kjo në fakt ndodhë në gjithë botën. Gjithmonë opera ka një publik të themi elitar, ose një publik të caktuar, në qofë se duam të përdorim një term tjetër, sepse nuk është për masat. Me gjithë se opera ka lindur si gjini populore, po gjithmonë në zhanërin klasik. Është pak më ndryshe se teatri. Po, është më arrin më vonë ndoshta se sa teatri, sepse teatri ka fjallën direkte dhe është në Shqipë në rastin tonë, sepse veprat shqiprohen. Dhe arrin ka një impact më imediat të me njëhershëm tek publiku, ndërsa opera është në gjuhë të huaj, kështu që o duhet të dish gjuhën që ta kuptosh, ose duhet të jesh shumë i vëmendshëm që të lexosh titrat në monitor. Do të thonë ka një specifikë. Kjo është në italisht, sepse është e shkruar nga Verdi,
Verdi, nga Verdi. Verdi ka shkruar muzikën, po Gizlanzoni është libretisti, që ka shkruar tekstin, libretin, dhe është në italisht. Është një, prandaj, opera ka specifikën e vetë sigurisht, por zakonisht publiku, edhe ata që ndoshta nuk e kuptojnë tamam, mjafton të dish dramën që ndodh brenda dhe orientohesh gjithsesi. Pastaj muzika të tërheq, aktrimi i këngëtarëve në skenë është gjithashtu e bën publikun për vete, kështu që gjithsesi po, e ka publikun. Shohim pak atë fotografinë që keni ju në sfond, pak Etiopi, pak Egjipt, e shohim në një fotografi të vetme. Duket mjaft edhe investim edhe në kurimin e detajeve sa i përket veshjes. Sa është kujdesur për pjesën e veshjes, kostumografisë, kush? Është, si që thash dhe më parë, ky produksion është me regji, skenografi dhe kostumografi të Zefirelit. Pra, këto kostume, këto skena kanë ardhur nga Italia, është agjencia që ka të drejtën e autorit, sepse ky produksion është shfaqur në 2001-shin në 100 vjetorin e Verdit, në teatrin e Busetos në Itali, sepse Buseto është qyteti ku ka lindur Verdi. Pra, është një shfaqje e rëndësishme që edhe tek veshja? Absolutisht, nuk është, është gjithçka e kuruar, është gjithçka ashtu si që ka dashur Zefirelli vetë. Kështu që për ne është nder i madh dhe kënaqësi gjithashtu që kemi një produksion të tillë në teatr, sepse është një investim jo i vogël. Këtë doja të pyesja, është një investim besoj i madh. Është një investim i madh, dhe, por që do të sjellë frytet e veta, sepse si që thate dhe ju, dy netët e pare janë sold out, dhe në dijenin time dhe dy netët e tjera janë drejt përfundimit, kanë mbetur shumë shumë pak bënde. Kështu që ndoshta po të vazhdonin dhe 3-4 netë të tjera do të kishim gjithashtu publik, sepse ka pasur shumë interesim për këtë vepër. Si është të flasësh për një vepër që vendoset në një institucion ku babai juaj ka qenë drejtues? Për mua është kënaqësi, sepse e para kënaqësia fillon që nga vetja, sepse po punoj në një institucion kur dikur, ku dikur ka qenë pikërisht i madh drejtues. Fejmë Ibrahimi, kompozitori i njohur. Është kënaqësi e dyfisht, e trefisht, nuk e di që jam pjesë e këtij produksioni, sepse kam ndërtuar me këngëtarët që nga nota e pare deri tek e fundit, janë 330 faqe partitur. Është, për mua është nder mbi të gjitha që punoj në Teatrin Kombëtar të Operës, sepse është institucioni më elitar kulturor që ka Shqipëria, dhe sigurisht tradita e familjes mbi shpatullat e mia peshon dhe mundohem të jem shumë e përgjegjshme në punën time. Prandaj edhe kënaqësia apo përgjegjësia janë të shumta. Të shumta. Kështu që megjithatë duhet ta themi që ju jeni një personazh që komentoni lirisht në rrjetet sociale, reagoni fort në situata ku duhet të reaguar. Po, nuk ka asnjë gjë të keqe dhe madje shumë mirë. Ne kemi nevojë që njerëzit të reagojnë. Ka qenë një reagim i fundit për Bienalen e muzikës klasike në Muzgeboj nga Florian Vlashi, që bëhe për gati 20 vite, apo jo? Po. Ku ju that që Tallavaja mbi zotëron në këtë vënd? Po. Se e pat të nevojshme që të bënit një koment të tjil, dhe kur thoni Tallavaja mbi zotëron në këtë vënd dhe klanet institucionale, keni folur dhe për klanet institucionale, vim nga një fushat ku duhet a themi një këngë e zgjedhur nga kryeministri, ishte kënga e fushatës për këtë kryeministrit. Në fakt, unë atë këngë nuk e kam dëgjuar fare, nuk e di, më kanë folur për të, po unë nuk merrem me politikë, prandaj nuk jam interesuar me fushatat, nuk di hiç fare se ç'është bërë. Sinqerisht këtë e them, sepse s'kam kurse si frikë që ta pohoj, po të ishte e kundërta. Mirë, mund të pyes për parë se të vazhdosh komentin. Këngën Tirana e ke dëgjuar? Që është bërë dikur kur kandidonte për kryetar bashkie? Jo, zoti Rama. Jo, jo. E që një këngë shumë e famshme, shumë e njohur, Tirana. Po, që. Jo. I bëni një bashkëpunim me West Side Family, një tjetër gjë. Okay. Në fakt duhet të them që unë nuk e ndjek pothuajse fare muzikën e lehtë shqiptare, sepse kohët e fundit, ka vite në fakt, që nuk është më
kënga e lehtë shqiptare për mua, pa. Në shijen time. Pastaj de gusti bus non disputandum est, thon latinët. Kështu që në shijetet të tjerëve ndoshta mund të pëlqejë. Tani un kur shprehem me fjalën tallava në statusin që i takon Florianit, e kam në kuptimin e përgjithshëm. Në përgjithësi, jeta shqiptare është një tallava. Në kuftimin e përgjithshëm të fjalës, pavarësisht se vitet e fundit, ka është përmirësuar shumë, është, nuk është më ajo që unë kam gjetur kur kam ardhur nga Italia para 12 vjetër, sepse kam jetuar në Itali më parë. Po nuk është pak ndjesje, po nuk është të komentosh një këngë, për shembull. Që është tallava, siç mund ta thoni ju që ishte kënga e, në këtë rast kënga e fushatës. Nuk e, jo, pa e përsëris nuk e dëgjoj, nuk e kisha fjalën për atë. Po pse nuk e keni dëgjuar? Po sepse nuk më intereson politika dhe as fushatat. Po dakor, politike, kështu që s'kam pse. Okay. Unë për më tepër kam qenë kaq e zënë në teatr sa që s'kam pasur kohë as për familjen time, jo më për fushatat politike. Kështu që nuk di, vërtet sinqerisht nuk di. Jo, unë di që nuk e keni dëgjuar sepse ju do ta kishit dhënë komentin tuaj edhe po. Jo, jo, nuk e fare absolutisht. Nuk jeni ndër ato personazhe apo artistë të cilët e selejoni vetëm. Jo, jo, nuk e kam pasur fjalën kur kam thënë tallava, nuk e kam pasur kurse si fjalën për këngën e fushatës absolutisht, madje as e kam menduar këtë gjë. Por e kam pasur në përgjithësi sepse shpesh herë kam thënë edhe më përpara dhe në vitet më përpara. Ka të keqe jeta të lava, për ta kuptuar nga ju, pse? Po ndoshta unë jam shumë klasike, se nga që merren dhe me muzikë klasike, koncepti im për jetën është shumë klasik, në kuptimin që një jetë me muzikë të mirë, po e filloj nga muzika, pa. Me muzikë të mirë që për mua është muzika klasike, ose muzika e letë, mua më pëlqen shumë edhe rocku, nga një herë dhe heavy metal i më pëlqen, nuk është se kam, por duhet të jetë bazuar mbi ca specifike, teknike që kënga ka dhe që nuk mund t'i mungojnë. Po shqiptarët duan pak tallavën, ç'është e vërteta. Po e di, po kjo nuk është në karakterin e shqiptarit në fakt. Është futur, nuk e di në cilat vite, jo, më përpara nuk kemi pasur tallava. Është futur në vitet me sa kam kuptuar unë 90-2000 në këto vite dhe më pas është kthyer në një lloj trendi. Në një lloj trendi, por që çfarë edukon kjo muzikë, me cili është qëllimi i saj? Se edukuese nuk është. Pasi po të shohësh është vetëm tekstet që kanë këngët, nuk mund të themi që janë edukuese. Unë si prind nuk do doja kur që fëmija im ta dëgjonte një tekst të tillë apo një muzikë që vetëm parametra teknike të mirëfillta muzikore nuk ka. Ndoshta është diçka që nuk nuk kuptohet nga masat, sepse ju keni reaguar në fakt tek ai status edhe për një projekt që keni dashur ta bëni në teatrin kombëtar në Mosgaboj, jo, në teatrin e operës dhe baletit, teatrin kombëtar të operës dhe baletit. Nuk e kisha konsumuar akoma me drejtoreshën si ide. Ju keni dashur të bëni një projekt ku të riktheni gjithë figurat e shquara të muzikës, kompozicionit, Tishdaia, Tonina Rapi, Qezadeja, Fini Brahimi, Nikola Zoraci, Abimula. Në këtë status, ku ju flisni edhe për klanet institucionale, ju thoni që nuk e keni fituar këtë projekt, që ishte një iniciative juaja. Po, iniciative ishte ime dhe doja ta realizoja me artistët më të mirë që ka Shqipëria sot, duke filluar që nga Imva Mula, dhe me radhë artistët tjerë. Madje jam konsultuar dhe me Imvën për para se ta prezentoja projektin, por nuk u miratua dhe them klanet institucionale, sepse kam vërë që mbështeten gjithmonë të njëjtat grupe personash ose persona. Nuk ka asgjë të keqe në këtë, sepse është nuk shoh asgjë të keqe, nuk po e zgjas më shumë, por do të ishte mirë që të shpërndahej
pak për të gjithë, në kuptimin sidomos kur janë projekte të vlefshme, sepse ky projekt për shembull vinte në kuadrin e 70 vjetorit të operës, sepse vërtet institucioni i operës si themi është ligjëruar në thonjza me letër në vitin 1956, por shfaqjen e parë të tij opera e ka dhënë në vitin 1953. Dhe këtë vit është 70 vjetori i vënjes në skenë për herë të parë të një opere. Mendoni që e kanë klasifikuar jo me rëndësi këtë projekt? Besoj që po, sepse përndryshe do të kishte rezultuar fitues. Nuk keni shansë të dytë për të? Unë aplikova në Ministri të Kulturës dhe Ministria është një herë në vit, kështu që nuk kam aplikuar në vëndet të tjera, se në momentin që nuk ma aprovoj Ministria, më iku dhe dëshira për të vazhduar. Sepse... Dhe një koment i fundit, dua nga ju për festivalin e fund vitit. Në këngën e fundit, nuk e di nëse e keni dëgjuar. Këngën e fundit ishte e Enis Mullajt, mos gaboj edhe Erion Marushit. Është kjo që shkoj në Eurovision. Në Eurovision. E Kelmendit, familjes Kelmendit. Po, e familjes Kelmendit. Duja, ishte kënga. Po, e kam dëgjuar edhe në Eurovision. Her pasër i vjebni komente për këto... Në fakt, unë jam shumë mike me Erionën, që ka bërë tekstin, dhe edhe me Enisin, gjithashtu jemi kolegë të mirë. Nuk është nga këngët që i vlerësoj, Enisi ka shkruar edhe Erionën, gjithashtu këngë shumë të bukra. Nuk është zhanri që mua më pëlqen, sepse edhe duje pavarësisht se mesazhi tekstit është i bukur, absolutisht, është ajo lloj muzike që nuk hyn tek shijet e mia. Është pak tallava. Nuk dua ta përdor këtë term, ndoshta sepse është e shkruar nga dy profesionistë gjithsesi. Nuk është shkruar nga njerëz që nuk din teknika kompozicionale. Po, e dini ta në kuptoni. Jo, nuk them që është tallava, por është në atë si themi, në atë vazhd, është lloji i muzikës që është derivat i saj. Është derivat i saj, por është këngë profesionale. Nuk mund të them që është këngë e sajuar nga një X që nuk di as rregullat e kompozicionit. Kjo është atë. Ju falenderojmë që ju kishim. Faleminderit ju për ftesën. Gjithmonë shumë kënaqësi. Mos harroni miq, 23 deri në 27 do keni mundësi të shihni veprën e Verdit Aida në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Kështu që shkoni dhe shijojni. Pas pak do të flasim për në fakt rastin e fundit, një 43 vjeçare e cila është ndaluar nga policia sepse vinte klientët e saj duke thënë se parashikonte fatin. Pas pak do ju japim detajet.